Hyrje. I gjithë lavdërimi i takon vetëm Allahut në vazhdim. E shkrova këtë libër të bekuar në vitin 1408 Hijret, në një kohë kur muslimanët, falë Allahut, dëshmojnë një rizjim diturie, gjë për të cilën fytyrat buzëqeshin edhe ndriçohen nga gëzimi. Dhe ende është duke u përparuar me gjallëri, si hyrje për përparim e ngritje duke lulëzuar në zemrat e rinisë së këtij umeti, madhështinë dhe gjakun që ripërtërin jetën e saj sot shojmë grupe të një pas njëshme të rinjsh se si vazhdimisht mundon të marrin dituri dhe të ngarkohen me barën e bartje sësaj. Ata posedojnë ambicit e larta, kualitet akademik, ledzime të shumë të amahnit se dhe studime në thelsi të qështjeve, aqë sa gëzon muslimanët me fitore, e lavderimi në qofta ti i cili i njallë dhe i vde zemret. Mirë po, kjo fare bekuar duhet ujitur edhe mbiqyr gjatë tërë periudës sësaj dhe vazhdoj një mbrojtje për të nga rinia dhe pengesat gjatë kërkimit të diturisë dhe gjatë veprimit me të, nga turbulirat ideologike, akidja në besim, morale, grupore, partjake. Më parë kam pasë vënd në dispozicionin e tyre një liber mbi problemin e pretendimit të të qenit djetar, e të të aolin të limi dituris, i cili zbulon të futurit brënda radheve të dituris pa qenë për tyre, nga frika se do t'i kthej ata nga rruga e dijes. Të ombas atyre që ështëjen, t'i utoj ata dhe t'i shman nga rruga e kërkimit e dituris, pa e vërejtur ata këtë fare. Sot me këtë liber, vëlaj juaj, ju përkra dhe ju merë për dore duke vë në dispozicionin tua një shkres e cila mban me vete karakteristika vequese, e si fetu e lka shife. Për zbukurimin tëndë, Prandaj po e vendos kokën e pendës në biflet, dhe ti vetëm ledzoje dhe dëgjoje të që shkruaj për ju. Allah i këna tuaj ma të që doni. Tekstet e shumë të të shëriatit pohojnë se pa isja vetë vetës me etik të bukur, moral fisnik, sielje të mire dhe të dëvoqme janë karakteristika të pasuesve të islamit dhe se diturija, diamanti më të shmuar në kurorën e shëriatit të pastër, nuk mund të arjet për post nga pa isuri me etikën e saj, larg të metave dhe vezveseve të këqija që lidhen me të. Për këtë arsye, dietarët i kanë kushtuar vëmendje kësaj etike me studime, vërejtje dhe kanë shkruar libra vetëm për këtë çështje, ose në një mënyrë të përgjithshme për gjithë diturinë, ose në formë të veçantë për ndonjë specifike të ndonjë diturie, sikurse etika e bartësve të Kuranit të Kerim, etika e muftiut, etika e kadiut, etika e muhtesibit, e kështu me radhë. Tema e këtij libri është etika e përgjithshme atyre të cilët marrin në rrugën e mësimit të diturisë së shariatit. Në të kaluarën dietaret ua diktonin studentëve në mexhliset të tubime të diturisë etike në kërkimin e diturisë. Dhe unë në mbërita fundin e kse periude në disa prej tubimeve të, të diturisë në gjamin e pegamberit e lejë silam, ku disa mësues ua mësonin studentëve librin e zërnu gjyllë. Allahu e pas më shiruar. Libri që është të mësuarit e nëzënsit në mënyrën e të mësuarit. Shpresoj që djetarë do të vazhdojnë këtë litartë fort u zuës në rrugën më të drejtë duke përfshirë mësimin e kësaj lënde në filim të mësimeve në gjami dhe në, dhe në plan programet mësimore. Unë shpresoj që kjo shkrim, liber të jetë hyrje e mirë për të tërhequr vëmendjen në rigjallërimin e kësaj lënde, e cila disiplinon nxënien në edhe mëson atij sjelljen si korrekte të etikës së kërkimit edhe bartjes së diturisë, etikën me vetveten, mësuesin, mësimet, kolegjet, librin, edhe me frytin e diturisë së tij e kështu me radh, gjatë etapave të jetës së tij. Kështu që para jush e sjedhë të liber, i cili përmban një numër sjedhjesh etike, edhe të tjera jo etike që janë të meta, e nëse një tik mungon, personi në fjal ka rënë një tëmet e tike dhe varsisht prej numrit të lëshimeve, kemi të tjil me të metat të shumëta e të tjerë me më pak. Këto sili e tike po ashtu ka në të ndryshme nga qënurit sunet, e pëllqyëshme dhe i ka ato të dëtyrueshme të uajjibë, Në mënyrë të ngjashme dallojmë një shkallë të ulët, gjëra të cilat kundërshtojnë këtë sjellje etike nga të qenit me kruh e urryer e deri tek e ndaluara haram. Për këtyre sjelljeve etike ka gjëra të cilat vlen për të gjithë njerëzit edhe të tjera që vlen veçanërisht për kërkuesit e diturisë. Dhe ka disa të cilat janë të njohura domosdoshmërisht nga sheriahti, e disa të tjera janë të njohura nga vetë natyra, sensi, por që mbështeten nga përgjysmet e shariat, sikur se të si pasurit sjellje të mirë edukative dhe morale. Qëllimi im nuk është të përfshijë të gjitha aspektet e etikës, por të sjell në formë të shembujve duke synuar të udhëzoj nga prioritetet. Nëse këto stoli etike bien një shpirt të vlefshëm për to, i cili nga ana e tij merr këto dhe sjellje si të tjera dhe këtë përgjithsisht e zbërthen. Dhe kushdo që punon me këto etika, do të përfitojë dhe do të jetë profitabël për të tjerët. Kto sjellje si etike janë të marra nga vetë librat edukativ të atyre që Zoti e ka bekuar dijen e tyre dhe janë bërë prijes udhëzues. Allahu na bashkof me ta në xhenet.